Ma gjeni një burr ta hapi fat. Me ty suki, nuk flas. Ti e di këtë. Ja. O, mëz i shtëpis. Jam. E jam mens. Bashk? Kishim diçka. I kik në orën 4. Flasim në orën 4. Në orën 4 nuk kam kohë tani, jam pushim, jam pushim. Kishim diçka të lëm për gjys. Kush më mbeti tjetër? Francesca, nuk është se kemi ndonjë marrëdhënie. Ha? I ke klasë kanë bërë makaron. Ku është ajo fytyrë majdanozi, Lediona? Ku është? Ha? Po i! Ko i! Vazhdon të jesh. I! Dhe do të mbetesh. I! Gjithë të ma! Lediona! Dhe do të mbetesh qitë ma. Ma dhemi, po i! I! Dhe asë më pak, se sa një. Pa panik, more, pa panik, që të sanu, që të sanu. Fytyrë majdanozi. Meriton! Egla e shumë e mirë. Meriton! Egla, dhe në masaj, egla. Meriton, more, me të lasë, more. Shikom, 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 dhe nëse doni të flisni kështu siç po bëni, e dini me kë duhet. Me shpinën time. Egla të dua, Egla. Të dua, Egla. Unë nuk jam një spione e vogël. Ika ande, mo, ik bo ushtare ande, ik bo ushtare. Ik bo ushtare ande, ik bo ushtare. Nuk kam ardhur unë këtu të ndaj çifte, okej? Pa panik, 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 pa Oj dashuri, oj dashuri, oj dashuri. Rika? Qiro me omra. Hajde mi jep një përqafim, o Fatjon. Po hajde pra, se na qmene pra, na qmene. Po një ke vlare, se na shë sarak. Ke zansha që të reja, Fatjon e dio. Se kam të imaj për jashtë, po një ke. Ke zansha që të reja, Fatjon e dio. Nuk dua unë grua me video në YouTube. Fatjon, po jetëm preko, Fatjon, kam familje që më shofin, o Fatjon. Po pse ne s'kemi familje që a besë? Po jetëm prek në ndërshmëri, Fatjon. Në shmëri, meritoni, meritoni ta ka prek në shmëri. Shkotet meritoni. Në mëse drejtoni këtë temë. Duhet një tekë së dysh, duhet një tekë së dysh. Aha, o freskum. Shkotet Francesca, që a freskum. Ti e Francesca. Qa mbre si qofte mes pilafit dhe ti se... Keqe, ti duke që je keqe. Shko, shko më i qofte ti, shko më i qofte. Duke që shpirt je keqe. Pra, kushtu da? Riola! Romeo. E ka? Romeo. Romeo. Unë ka që ki unë. Qashtë. Qashtë. Kalzëm. E kam dhe shkurte se më gjithi pa përgatit. Jo, ma Romeo atje. O, Romeo. Jo, e kam unë. Romeo atje. E kam unë. E kam unë. Ja ta mbyllë këtë unë edhe ta bëjë. Ta ishë nga këmba. Lediona? Gati, një sumus. Po i! Skandale, blek, skandale, blek, skandale. Morre, me tërë, morre, morre. Hajde, Francesca, kujte, komet, komet. Morre. Hapi, bravo. Francesca, ati delë të shtunëm. Morre. Ti vetëm këndon. Je
si pem, të meti vetëm goja kazerma, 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 këndon, këndon gjithë ditën, jo si ty, jo si ty, që rinë si pem, rinë, si pem. Filmojnë ata, e kuptonë. Mi e keqe, ik mi e keqe, ti e keqe, falso. Je keqe. Brandaj, edhe për prish jua që të të rrava, atë që mendoja nga jashtë, edhe vërtë tuat. Të tuat. Erdi kjo, me na tregu ne. Ti e keqe, nuk i le ka rikën shoqeve të tua. Je e keqe, shpirt zezë. Shpirt zezë, shkot i e si qofte. Fation, ajde më mbrojtë. Na lera hak. Kush është Francesca kur vjen, më mbroj çik. Më mbroj çik. Po jo më. Vëri duart. Hajde, hajde. Dëgjoj perfekt, e perfekt regjistrimi do ta bëjmë tek këtë. Ku është Romeo dhe Edi? Julia. Edi. Vetëm ty të kam shoqe. Vetëm ty të kam shoqe. Të gjithë gocat e tjera, të gjithë gocat e tjera më kanë bë blok. Më kanë injoruar, vetëm ty të kam shoqe. Edhe ti nuk reagove qesh, qesh me Romeo për Egla po vështin të ti që qa shoqe je ti i maj. Unë rrisi pem. Vetëm ty të kam. A e kupton që ke bo? Vetëm ty të kam. A e kupton që ke bo? Vetëm se thash, unë të lëndëro. Vetëm ty të kam. Edhe të thash që ti ke më shumë argumenta. Edhe ku është e keqa këtu? Ti mba mu, ti mba mu, ti mba mu që? Ti mba mu të rrisi pem. Mba të rrisi pem, a e kupton apo jo? Ku të ofendova unë ty? Shiko, ku të vetëm se të lavdërova që ti ke marrë argumenta, je më i mirë se i dashur jot, ku është këtu? Ku i kishe fjalët që thotë? Ku i kishe? Ku i kishe? Femrat e tjera më kanë ignoruar, më kanë bërë blok, jam vetëm këtu. Lediona, ku është? Përtoj. Përtoj, shiko. Përtoj me bë debat. Përtoj me bë debat. Mirë, mirë, mirë. Përtoj. S'të kam ofenduar. Përtoj, Romeo, dhe Romeo se duat qaj, Romeo. Të rendim, të rendim. Fali sekond, o Roz, se du të me elon me e bo vetaj, ose me se për efekt registrimi, u vlas, se jeni bo shumë zhurëm. Edhe pasaj, tek, edhe Bardi e ka, tek, kështu që lere të bëjt. Bardi. Unë e kam edhe me meritur. Bardi, si Bardi, se ba. Me e toni është dhe gjithë për vëqin. O Silvi ore vla, qa bëre? Mirë? Nga vlora jeti? Së më rinë centrale vla, pra naj. Ali dems? Romeo që... Mosu bë ushtare Julit. Mosu bë ushtare Julit. Kësësh? Romeo unë e... A jë në grup? A jë në grup? Nuk jë në grup. Po do një me kënu. Do me kënu? E kina bu në i ko... Po. Hale, hale me mu. Hale. Unë me Romeo, përvesë e i në kënë të konserma, këna kënu i kënë. Ma i të dorë, ashtë, ajde. Tre, dy, një. Mali për nënën ka marë, nuk di si jetoj pa të parë. Do doja të thoja më falë, ma frenë ka më e asfalë. Të bona dhe një herë? Të bona dhe një herë? Lediona, kush është lideri? Ti apo Juli? Pari! Romeo! Romeo! Po më lej, më lej, më lej! Më lej, pra më lej! A ke hangër, do hajmë... Ke hangër, do hajmë në i gjo. Se surrati të shbo surrati sot, o zot. O zot. Të gjithë zëmrajme, du të mbash kraun tim, more vesh? Tu nuk ka lafe. Kure ke gabim, e ke gabim. Se në fillim? Që, kure ke gabim, e ke gabim, kaq. Ta shi, ti e di, po... Që? Që? Kure ke gabim, që, Romeo, e ke gabim.
Ti do dalesh të shtunën. Do dalën të shtunën, ja, dhe bolu fute mes çiftit. Ja, dësh. Vetëm se të thash që ajo është më lartë se ty dhe ti s'ke argumenta. Ti s'ke argumenta. Je keq, je keq, je keq. Je zes. Tu do jem të shtunë. Ty të kam vë në ngrata, zemrajme. Ty të kam vë në ngrata. Je mbre të resha e rësirës. Je mbre të resha e rësirës. I ka mu mas brek me të i. Romeo, do më kam. Po të plasë të që fute si pëtë, si pëtë fute. Po ti e provoku se e ullët. Ti nuk provoko, ti të njohë. Po e njohëla, asë gjësë të një po bravo. Kur gjësë ka mu bravo. Si e për këtimin e syve. A bërë me uqurë, duhet me uqurë të kamë për të formi. Po të jemi të bërë në dërë në të skejnë. Asë gjërë bravo si këmë formë me alë. Po bravo. Drejt për drejt të rjerë të tashë. Sto. Kujt po i thua ti mu po më fletë për bardhin? Sto. Po, njof njerëz, mua po këshu, jam arogante. Unë po bëja bërdzona për ty, po bëj bërdzona. Arogante jam. Qa doti? Qfar po bëj? Qfar doti? Unë në kuzhin bëj bërdzona dhe bëranije të rëditën. Po ik, po ik. Unë bëj bërdzona? Po ik, mi. Nga le pa bugjeti, të rëdjavën e të mos hajmë? Qo e zamër, dashuri, dashuri, qa ke kështu dashuri? Qfar karakteristika ke si burje pa karakteri e kaq? I kaq? Qa kësa, më zamër, të shkel me këm? Qa ki, më zamër, që të so? Qa të papanik, papanik. Të minimizoj me 0-0-0 të rihirë, të rihirë. Mare zara. Drejt për drejt. Mare zara, mare. Qetsano. Drejt për drejt. Qaja uen. Qaja uen. Qaja uen. Qetsano. Qa kene kështo, relax. Heq, heq ato, heq, heq. Relax. Relax. Të më ka nervozuar, më ka që më ndër. Relax. Relax. Dhe kjo është në emër të të gjitha burektoreve shqiptare. Na kemen pa birek. Pa bërik! Të dua!